Lini mushkat vetën gjoni qushkat. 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 Mirë mbrëma, telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e 4 të Natcastit Po Çuçka. Kiraç, Hajde usta. Bjerë ma pak kërhonën. Qa usta? Hajde ma frek usta. Qa? Na ma pak atë fës-fësin. Ti lak pak kjo këtë shofi ma të mbuan ma me të lakta atë thata. Larta usta, larta. Na. A mund ma shtej bish pak? Qafën be? Se nuk Bom më pak usta. masazh. Pa kalla. Hajde lëshke puqit. Se ne një vakët gazdat nuk masazh. Ushka i majshin. Pa ka ndro vakti be usta. Ka ndro vakti, ha? Nuk ka maj vakt. A më shile guer, më blifton mua bje të mute. Më bëj gazo. Më i rështë. Jam plak, pak ama Të ka shko s'ka vakti. gajde. Të ka shko vakti gazo. Kujt i ka shko vakti? Te be E, gazo. më regja. Gropa qelë, vllai. No be gazo, ala i ri, e ja. E, që që Fjok ashtu? traja dalin tej. Rafsh. Po si ti më illish. Dalin e në fjok të reja? Si O, duket? Film, Ha? film. Pëlqen? Shumë. Bravo. Ku të kemi në unë t'i bëj kështu? Kalzon të ja erë me të fjestrues këtë muja, no? No, ka la. No, ka? No. Na duhesh me kjo e vanoja. No, be. Duhet ta nani, Gaza- ma të bojlerin e nese, ma nesa, no. Po, Dënjerë, kur duhet valaj krajën mishterive. Ta e nesu a fejkët? Fejkët. Më e, më e nezish. Njerë sa të vjetë një mushteri. Se së më valaj me ujtë ftatë, mara ta nesë. Po po në madhe se të valash me ujtë ftafët. Pa e hopim po unë me gaza. Cëllën po nde opish. I hopim Në mishteri. vim batët, kush nuk vim mushteri. Që shef? O, regjia. Oh, oh, oh. Hajde regjia mërë se erdhe? Qirak. Merja paltën regjijës. Hajde ush gelden. Si e? A je mirë? Oli. Lirë është, lirë është. Ishte e feju, ta më u shfeju. Hajde mërë se erdhe një herë. Çunak, s'ti hap sytë di ma qështu se s'kam besim këtë. E, kjo me qira, Ha? që si Ma, ma të të pengojnë dhe nise. Dhe ti thim masi, te i ke zizat e shtrenjtës. Ajde. Pas ke investu pak. Po investon Ha? pak, investon pak, ta bëjmë pak ma interesant. A të pëlqen a nuk? Shumë, shumë. Si të kom te, Qirak? E, I ke kombinu stilet. Ha. Si të kom unë te? Mirë, mirë. Dhe buri fort? Top. Ku s'ka më të fort? Qon ka rejt, ljeshi, qon ke bo si ato pi livrazhdi. Do të rrëmë të të bëjmë taj I lepotan, a? kum rujt, i kum rujt një muj të mrejtën që i për Bajram t'i kem shumë. Po, episode fundit o për Ramazan, Po, po. që që kjo, mo për Bajram do shefena, sa e di unë Një ashtu. 3-4 ditë mas Bajramit. Me ne Da. prap dillën, Vërtet, qysh kena vendos? po prap dillën do vazhdojmë, ama pak ma herët se fijin njerëzit. Dillën dhe e bëjmë, a? Dillën. Dillën ka 9. Ka 9 saati dhe i bëjmë episodet 9 e saat, ose 21. 21. Në rregullin atë. Të kështë thonë ai komunisti. si don të ti qes fjokët? E, Usta, a ve si dush, kom besim unë këtë. Kje besim kjo? A je sigurt? Si du une? Unë kryesorja fjok komen me mi prej, keq dhe mrejtën. Do të rejten prapë. Kështu që në rregullina, nuk është problem. Në Nish, gjithë nuk ka shtetet ta problem. vras edhe sakallin edhe do t'i pres edhe fjokët, hiç pa problem. Kiraç, nami gërshonjat, Fës fëstin. fës-fëstin, nama e fës-fëstin. Thash se nuk Ha. dhe e lagi shit. Dhe lagi, va, nuk shkon tha, nuk rëshet kërhona. O, gaza, ja kush vjen? Kush vim be? A di si qushka. be? Ha, Shko tamam. qilja derën, tamam. Komplet Komplet apo. po taj. E në mshile derën në qelës. Le mo e asnjë. Oj, Po në barë, usta! ho, ho! Si je? A di Si kalon regjia, si je? Është Qitë dorën. Si je? Ki qira? Çirak. Çirake, çirake. Ai shpis. A di çe? Hoş geldin be, a di çe? Hoş buldum be. Ai, ama je shpic rin usta, non stop të shoh se je i shpislosur. Faleminderit shumë për Mashallah, komplimente. mashallah. Edhe që nuk je keq sot ama. Ej, po mirë me në punë kështu ashtu e diti si e kemi. Kështu ashtu. Me obligime, me sende, me qamete. Disponim qanka. Regjia, a besit ka? E, më herë me, më vin keq, të kishe herë një 10 minuta ma herët. Aha. Dhe kështë sos po ma prek, se kështu të bi shumë prasi. E, po s'ka lidhje, po është punë në fake. Tash, po isha në punë, e në unë pak dola pak ma herët e pyta përgjegjësin, e ne thash, ta jek thash një. Atlaj. Po më la se jemi të afërt kështu e di. Po probleme kom se këtu lart jo se më rritën, e di. Manë shumë shkëm këtu për të rritë, kupton edhe bësh problem pak është, kupton. Do ta marrësh pak e qëndrimin, dukesh bukur e. Po ta i nuk je fatin e në të shep, ja regjia gjithë ato në fjoki ka s'di ka ti roke, ma ke fjokët, a ke veshët, a. E pe di si thon, kush ka lesh, ka edhe në fak. Ti usta. Ja me qish në pak e në pak leshit. Jo, me, ape, ti je njeri me fat, unë e di, e di. Jo. E, nanën e nanën. Si keni qenë ju? Mirë be, mirë, që? Mirë, a? Me punë. Me punë. E qëm një kajde. Si shkon, qysh thot puna? Mirë është? Bere që atë versën, Bere. ca patën ka pak. A, o, pa. Struja ka nësë vine pak si shumë, ama ta e qisht bëjmë, që qa ajo është. Suni hi kisha saj pustos. E vërteti, e na dogjë. Na dogjë, Na dogjë. mbejtën. Na këputën, po për bes, po. Nuk e di ku të shkoj kjo puna. Qa ti thash, ati timit, thash. Kujt? Ati timit, babit, thash, ato punën e këtyre fakturave mireshim, edhe thash nuk ka ardhë faktura. Kur do ta shoh, mami që s'kishte ardhë. Po, u mahnita, u sta, kur e pash faturën e strujës. Prej 8.000 denar, 13.800. Me çfarë ngrofeni te shtëpia juaj? Po pak me rrim, pak me. Ama 13.800. Shumë pak, shumë pak. Mos, Shumë be, pak. po mos, Do kurse me uranium na ngrofin. Si e thonë e vetë. Ama Po, qarë po. bësh lufta për ekzistencë regjia, që këtë e bën? Që që këtë e po me po... Merët shtohen, a? Ah, me si Shtohen, a si popullatin ngrofemi njëni me tjetrin. Po shtojnë. Sa ma afër duhet tremshit ngrofen a me Po, një çirak, tjetër. çirak. ndoshta. Fas, fas, ne? Nuk fës fës. Aka. Pas, pas. Ah, qirak e qirak, qirak, i se nuk e shoh regjien ditë pak ma manë është lutem. Usta, po si të kom be usta be, o usta, a be usta be, kara eski usta. Na e ndorë që këtë qirak. Mirë dhe ishte ta mash ke dora pak. Ej, qirak, nuk je diçka në disponim ti, qiraku. Jo. Mirë është, mirë është çiraku. Një ditë e pash me kështu, me trotinet shkonte si spat. Si spat shkonte. Mashallah, mashallah. I mirë është çiraku. E, babi si e kjeve, mirë është? Mirë? Mashallah, ti bësh fala shumë ti bësh. Faleminderit, faleminderit. E sa te ka që ke pona. Po, be, po, koleg jemi, koleg, shumë djali mirë. Si? Është ata që ke punë? Po, be, si jo, si jo, si jo, si jo, shifemi, shifemi, e, be. Shkon be koha, shkon be qartë bësh be, e, nanën, e, nanës be. A di çe? A e pëlqen ambientin e ri a nuk? More, une me zi e gjeta lokalin? Po me mzi dama që qatë fës-fësin aty? E, isha të hypë kja i kondrave. Po. Po no be ndrova mo lokalin, se s'u mora vesh me atë ja u diu, mi talipin. Si be? Po s'u mora vesh se donte të ma hipe prap qiraja. 30 kvadrat diqon 500 euro qira. Ku e ke pati? Qysh fona me? Pa i fort burri me irë duket shumë, se ngi burra, nuk Më zengjer burr duket, a dëshkësh të na marrësh ka një kafe te neve kështu ti çast si Po shko, shokët? po shko. Me të moshtën a me xheftën i don ti. Tre kafe të thash unë. Ma me si i jo, mos e ngucë. Cili shef që shpejtën me shko ma pa shko. Ej, ma... Te i thom kafe, shko me pa. E, ama në ere me vin një sen. Vin, po me qatë, pa, pi pares pikurina, e dallova një njerë. Ere më erë vinë që ato qirinat. Shef si i shef atë Lutera, qirina jon ato. Prodhim gostivari jon. Kitë piksaj? Po, po, kit pi asaj, qef që kjo është, nëse don ta dish ma sak. Ka do shije qëshit qëshit. Vinerat qef. Pëlqen ashtu? Ore, kjo si Di puding. që ishtë maju në bova, si puding është, ama do të tap një lukë të hasha, nuk. Jo, Mo, ga bësh se qirin është, e, më do ta vëndësh, ku do që ti jetë, ajo vinera më E në ku i merë, to pika? Po këto janë prodhim gostivari, ku ka, ku shetet kafja e Mokadorit? Mund të shkosh t'i bjishe në këta. Qolla, qolla. Po, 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 po. Bile nëse nuk jom gabim kishte qelën e ke kjo dua malli në Strugë. Mokadari, po, po, ka Po. ec Mokadari, ka shku në Strugë. Shife, shife ti, ai që ka gjandu, pa i di, ha? Po, ka qenë do më era, që bile tonën e qelë mas iftari atje në Strugë, kush don të peje kafe, mund të shkohet peje kafe pa pare atje. Mufte. Po, bile një e për Bajram. Njërë për Bajram? Një për Bajram, Oho! mas iftari, kafe, ka. Bravo, bravo. Mufte. E, për ki qenë meraklite, për eri ke pas qef këto sen. Lutem. Valle, po, mashallah, mashallah, diktohet me njere e tova, ja. Ah, çirak, ah, çirak be, çirak be. Usta, lima mu kafen qati. Ah, Regjia? Gjene të ka regjia, italianski të fuk. Ej, dhe ta pi se nuk pi unë e këshu shumë e shumë kafe, Dhe ma pish, kjo. Mokadari. Dhe pej se më ka dori të shte, nuk pej në unë ullur ull mas kafe, adis. Adis. A be, meraklite që jem për erë. Dal, ma shinde, Adis. Po, usta, lage pak. Ta lagi pak prap, u thaj. U thaj se më kom Na bajki ma kjo. kira shfës-fësin, po kje, mashallah, shumë fjok kje. E mejte këtë qirak. Ah, çirak. Po që që qarë, që dhe bush. Si tha me, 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 me metalipin katastrofë, una. Ma ke fladit ke lajcë. E me Mytalipin, po una maf. Mafa. Maf me Mytalipin, nuk u frej, nuk u frej, nuk u frej njeriu. Donte të ma hipe prap qirajën, unë thuj s'ka pon, ai thuj ka pon. Unë thuj s'ka pon, ai thuj ka pon, su në mora vesh adis. Si be? 350 euro e kisha qiran vjet. Vjet. Mendoj 2025-ën. A vjet. Vjet po. A, vjet, No, se lira vjet, vjet. po, ma, e nanën e- Jo be, jo për një muj e kanë. Po ne mendoj 2025-ën e kisha vafin. Sa i pit në janar e boni 400. Au. Edhe që te zonë njerëzit vinë, e di Po. po kalli ligj ose. Tak, 500 euro qira, thash o Mitalip. A ke Au! oh! zor për paret e meja, thash në një lufsha, 500 euro qira, 30 kvadrat diqonin atje janë që është dinjojes është? Nuk 500 euro, 500 euro. Pa hajtu thash e ne, erdha që që këto taj, që të bëj unë? Nuk dhe reja gjetë ti paguj unë të Mitalipit pare, derat noksani kanë e paret e meja kanë estimo. Shife ti pisi, samës. Marë ljeti pisin e samës, Unë pse e kam njerëz. Unë e kum ditë zot neve. Cëllën e Ai ke ditë kishte zotni? shumë pare, kishte. Ai ka pare be, ka pare. Nuk se s'ka pare, nuk jona më pare të ati. Si be nuk janë të ati. Po te e njeh Mitalipin me bëshësh. Pa njoh, be si nuk e njoh. Ka e njeh te Mitalipin, a bon të më diftosh ti? E njoh e vlla, gjeti se për ditë e shoh unë. Po te e shef për ditë, ama e njeh, pi kur e njeh, pi ka e njeh Mitalipin. ti? Po e njoh pi pi. Është njeri joni vlla, njeri që e shohim që, që... Ta e din Mitalipin? 30 vjet e njoh. I ri që ka bo Mitalipi, ano. Po çish boni? Po Mitalipi ishte kopuk. Marka franga shete në centër aty. Po mirë është pak shërsës. Shete cigare, nuk se shërsës, po e në s'kishte pare. E në e morë cocën e, si e qyshin, gjishin sherafit, Sheraf, shera, e morë sheraf. cocën e sherafit, sherafin i cocë. Po. Po kush dhja ngër pare të sherafit? Kadale, folëm për sherafin atje në Slovaçk. Po të sherafin be Slovaçkës, si ishte, si nej si njerë ti bone këto zgrada, këto e në masiona. Zengin, dem baba dem. Tem baba dem zengen ka qenë, sherafi vetëm një cocë ka. Tamam. E po me cëllën o martohu Mitalipi? Me cocën e sherafit. Po kush dhja e pare të sherafit? More, Po të qysh gjare. mendon ti? Mitalipi, Shife ti Mitalipi, shife. Po si? Ah, bravo, kje treta i hop një fakët, shkë një ka. Po ai ishte në Slovaçk. Ki kopuku Mitalipi te si edin gospodin, ki ishte në Gostiva. Po si? Boni qish nuk boni e morë cocën e sherafit e në shkun Slovaçka ato atje. U marton, i qëllë sherafi atje, se di qish i qëllë, një di qënë punon ta ombëltore, a se Duket di qish... Sladoleq. Sladoleq shete. Bon para, ato e në shte sherafit si i ra tërtka, u pjak. E ke pas jo bosh sherafi si Guadaniva shëtet. Si qeni stolës. Si qeni stolës shëtet. E shte Mitalipi e ka gjithë prilikën, ka erë këto që investon bon që qato zgradat, ka i boni e paret për ti bo zgradat. Ku ka pare e të bo zgradat? Si ta i këto objektet e mdhoja të Mitalipit janë? Po, be ki që qato si i bojnë Ai ato. bloku aty karshi aty? Po, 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 po. A be çfarë fol aty? Po, kit Mitalipi i bon ato, qish mendon ti? Po, po, e di, a, po prandaj mu ma, ma përmendi një rast, një kishte një problem me një me një kojshi aty. Ama kishte e në, e në disa probleme tjere. Qish probleme A kishte? djalin e marton, do, donte ta martoja. Se kishte, e, e di se kishte një ndërtim. A mirret me, me, me ndërtim. A e Edhe tash e merret marton- s'din si ti la e pare që i ka bo, a gjene i bon këto të ato zgradat. Me djalin diçka nuk nuk kishte Po, po, diçka e në martonte rregull. djalin e E martonte. martonte, a e E martonte, dhe e martonte djalin, dhe e martonte, se e la nusja. E, e vërtet ose e la? ha? Po nuk e vërtet. E vërtet. Unë e di se të më darsë më verës e ka. Cëllën darsë me ka verës. Ju kini met mas vakti, Jo, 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 prit pak, prit, prit se ai ai ai. Më duket se djali vet kishte një problem me munxhia diçka. Po, po, kishte problem me munxhia. Djali, s'ka dalë. Unë sa e di, unë sa e di, djalit atij i kishim, kishte të bome. Po, po, kishte të bome. Kishte, ishte dimri taj këto. Po. Shoku jem, bile, bile nuk shkojnë në Arabi për ta fry at djalin, e frynë në... Nuk Arabi, e në tsunami, tsun me frejat kote ki, ati ai ka të bome. E ne atë e din qysh kishte të bome, se ishte dimnit këto, ke unë u rujt, në berber. Mare shumë keq ishte thonë. Mare te qysh ishte keq kishte gjetë një serbionka, i kishte bo 2 metër munxhia, jo i kishte bo të qysh po. Fole me djalë? Si na ka më njerë këto e kishte. Çfarë fole me djalë? Në martohet ajo këto. Munxhia ka më? Munxhia ka më njerë këto e kishte. Çfarë fole me? Nuk e ti çfarë folën ti, çfarë folën ti. Ah. Pas ka të bo me djali. Djali si ma më i rama që su bo kësmet, mi ta lipi daldisi dhe ta martoj në Gostivar dhe ta martoj në Gostivar. Ku do e martojsh? Munxhi 2 metra, Serbionka jo. Do vija e këto dhe martohet. Pse të martohet nuk o budalla e këto? Po, be. Ama e që na i kanë gjaj pa vës pjak. Nuk e ka kollajën e Mitalipit, që ashtu të i hash paret e gjishit kot e kot. Dhe jeta i legarense mas Serbionkave. More gjale, more gjale, që më habitat e mua. Po s'ka pse ta bitesh o Anis. Mitalipi kur ishte në Slovaçkë, mm. i preshin një punët me Sherafi. Mm -hmm. Sherafi i përzohen e cusën e në Mitalipin Slovaçkë i qojnë. Po si, po pse? Po pse se s'donte të Mitalipin me dha kopuk, donte ta martohet cocën me dëni gje doktor, me dëni advokat, me dëni se nuk marto me Mitalipin, me qenin e stolis. Te qysh don të buhe, ne i përzoni e Slovaç nuk donte t'i shofe. Po Edhe si? kur i lindi djali që ki që duheshte të martohet, kur i ka lind, 85, 86, që atë do kon. Që ti, gjenerata. 2-3 vjet ma. Mitalipica ishte shumë e smot. Po ishte një rëdia. Shumë e smon ishte Mitalipica e ne nuk ka pas t'i jape gji, djali. Çfarë? Gji, ta ushqene, tomël t'i jape. Aha, ta, po, po, aha, ta gji. ushqene. Tëmbël, tëmbël. Tëmbël, po, tëmbël t'i jape. Djali nuk kishte Mitalipica. Po si? E në ato e gjetën atje kishte një partizan ke vjetër Svetlana, Svetlana. Slovaç, kur shkojsha unë ma para me... Se ma tollovite. Metalipica ka qenë Svetlana ose? Nuk, Mitalipica e lindi këtë djalin. Tamam, Masi e lindi këtë djalin ishte shumë e smu. tamam. Ene nuk kishte t'i jape gji. Po si? Ene ta e ato që më i rrejte djali me artificial në gjoja, gjetën një shkina gje Svetlana t'ju është. Tamam. Ene ajo 6 muj e ka dojit, si i thujnë asa, i ka dhonë gji. I ka dhonë gji. A, i ka dhonë gji ti djalit. E që ajo ka qenë shkinë e kjeqe. Po. Te ki pse e ka pej tomlin e asaj. Keni i ka kërce, po, po prandi i don shkina ata, nuk i don këto tonë, ka budalli e ti. Jek djali. Po jek gjaku që ja ka dhonë ajo atë me atë gjini. Te gji shkine don, ai nuk don gji tjetër. Au, au, Usta. au, more usta. Usta. Au, Usta. Pa ki investim ke bo këto mete me ato gërshanët? Po çish don ti? Don me Lamborghini të ti që Pa, s'jo. kur son pak ma Qi frek. reklama që qatë Lamborghini. Kur son ma frek të mrejm. Au, Nama e që qatë au, au, au. netlën për ftejrën. He, more usta, more usta, më ke Po habit. çish mendon ti Mitalipin ma difton mua. More ti gjallë, unë u bagji, u brengosa para gjallë, thash ki... Ka të bëme. Ka të bëme gjallë. Ka të bome, ka të bome, kur mi diftoj si reta që ishte ai ka të bome. Ai, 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 migje vet, thonte, prit thonte ë, se duhet ta çoj, se ki thot se kam një të keqe, kam një të keqe, kam një të keqe. Unë more trego që ishe kje halli, nuk tregon të gjali për që me. Nuk tregon të Djali Mitalipit? Djali. Po që ishte diftone djali e ka dasht atë Serbionkën. Po si? Mitalipi ka pek në qafë, ja dhe martohesh, këto ja s'ka. A s'dinte qysh të bëhet djali. Aha. Nuk i smon jom, nuk, nuk du, nuk kosem që demek si bëhet soll djalit, ku e di unë qysh, ka probleme. Aha. E ne to e fejon me këtë tonën këto si ishte. Aha. Masi e fejon, kjo e diktoj, valla, Coc Gostivari, nuk o budalla ajo. Që herë live E diktoj se ki, ka të bome. Serbi. Ka të bome, a? E ne pa qish nuk pa, coca e ne i tha, Ja ka gjithë munxhia ja ke ka gjithë telefoni. munxhiat ke telefoni. E ne shkoj djali. Ai di si shkumonte ai ka goja. Si shkumonte ka gojë, po më mësou mejre, ka mësou Serbionke. Shkumohet ka gojë. More, a, trika i kishte, a, E po trika e kishte nuk o budalla e badi s'martohet. Ki, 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 ki tërkulli ka, ka, ka që e pisin e samës. Ej, be, na, unë, be. Na ma Ke tjetër, habit. tjetër, atë vogël, ku shkoj? Ke habit, usta. Iq më u habit usta. Au, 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 au. Më ke habit. Pse ja habit Moradis? Për besë më ke habit. Pse? Qi be pse? Po ki be, ki... Ki... Gjali Metalipit. A? Ku është ki? Serbi është gjali Metalipit. Si be në Serbi? Serbi është be adis me Serbion, kë shkojnë Serbie, met atje, Serbi. Po këto ndërtimet këtu? Po këto ndërtimet i bëni Mitalipi. Po kush e menaxhon o vlla këto banesa këtu? E shoh se ndërtohet diçka, bëhet diçka këtu. Vlla, këto banesat ja menaxhon Mitalipi investoi. Po, usta. Kjo ai, prit pak, AX Engineering si është. Xhimi. Aha. Vlla jon, ai ja ndërtoi këto, kit banesat, pin zero. Aha. I bo, ka bo do banesa se di sa e ken gjo. Po i kom pa. Po, të tesh ki kvalitet banesa jon bo I ato. kom pa. Ma, Të e Mitalipi i ka pagujt, Usta. njeriu ti ka, ka be qish don? Po veshin peu. A, më fal. Vërtet, a kom shtrëngo fort vesh. O, me i daldis me shumë ma vetë se ma këpo Nëse be puno, vazhdo puno. Po, do punoj unë, ama ki qëtej, si i shkoj gjali, e la. Nuk vin këto një herë. Po, si- Mitalipi i ka bo vet këto, i ka investu, Xhimi ja ka rregullu kit këto banesat, mrenda për jashtë, kit që ka që të bo, AX Engineering ja ka bo. I Me pash. qelsa ndora, pa qelsa? Pa qelsa ndorë, kit me kartica i kam bo, me liftat, me gjë, me pip pip, ashtu i kam bo. More shumë të bukura ishin ato, më qenë një foto ki një një kushere i një em ka bjit një një banes. A e di më unë thash se pi Zvicre e ka shuar More Zvicër nuk i ashtu banesat e njeriu Mitalipi para se me erdh pi Sllovaçke i lishon tak tak i ngrofën ato, kit gjojat mund t'i bësh pin telefon, kit teknologjki, kit Po, reja jon ato. ape ka, ka një teknologjia, një përdorim, një ka në këto, është nora. Po që i bon Xhimi ato gjojat, pa problem hiç. Po Po, se u shefte çudita. para se më u bo zgrada i kanë shet kit banesa? Po, be jena një një qifo, qifo, nuk e dia njëf një kushereja kom, që mor banes. Qifë, Ke, po, qifë. po, po, e di qifë, e E, ka di marrë atë qifë. katin përdhes aty si. E, bravo, Katin e parë, 150 kvadrat banesat, ma të modën e Po, kishte. bravo, 150 kvadrat. Po, Ka e di, I din, i Po, si din ka e që... din, ka e din. Kush do e di? 150 kvadrat, 150 kvadrat banes kishte marrë, Ka dalë qifoja, cëlli qifo, ki... A be e ki një, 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 jepi. Mot, qifoja që kishte restorant në Shqipnej. He, he, Bravo. ai si e kishte restorantin. Bravo, qifo, Mund qifo, të Po, qifo. po, ke, ke gjiri Lalzit si e kishte Ah, restorantin. po, bravo. Që desh, Po te ka banes. njef. Jo, me se shkoj për pushime, ke qifoja. Bravo. Ora e ka një shpejt madhe. Po, qa tu që dita, unë, se shpejën bajgit madhe e ka, që desh banesa 150 kvadrat. Te me dit ju pse i duhet banesa atij. Pse ai se kishte ndërmend ta bje banesën më vlla? Po ka problem me kunatën. Kunatën ma. Se di a sa e njihni kunatën e asaj një doktoresh. U vogërllonos. U vogërllonos. Ajo, po. Po, qipoja rrinë në një shpejt. pak si. Qipoja o poshtë, vllajin e ka nalt. Po si, E na ajo piskon ka shumë natë. ore, unë e mora vesh këtë. Ajo piskon ka shumë natën e në qifa asu në durane, se në Ama qifa ajo- nuk ka merë me ama nerva, jo, ti me ke nerva po vaktin e diçka. fondit. Zdurot, i la qëtej Ramazan se e shtrëngojnë në shumë e në qifën, i kishte plas filmi, Po si, më thonë dhe dal. të dal. Ajo pas në ajo doktoresha, halali qëf. More, ama një prit pak, ajo, ajo nuk është me diçka me nervat, unë e di se psikologjki, i- si ishte partit. Shef, shef, ajo është Ajo vërtet. anasën në qori, te se njef. Si be? Te se njef. Ajo e ne, unë e njof për e re, copsën, se mingjën e asaj e njof. Tamam. Kjo mësonte në fakultet, këto kene, Po si? Me, ke qitë fjokët e nasaj. Nuk asaj, kur ishte e vogël gërsheta, ja bojsha fjokët. A, kur ishte në fakultet kjo, luftojshin njerëzit. E në diplomën, e në provimet i ka dhonë të pisklo. Qashtu, pisklo, pisklo, o profesori se e vingjinov, se kjo pisklo e ma i hi, për shumë pisklo, pisklo, e qitë pjore, e pjanot. More, unë e kom pa në derexhe tron, tu pi, Po tu deri që vërtet. trombe, ajo që u bo doktoresh tu pisklo, ta i shef u bo me shpej, se qifa del ke banesa, shpej e njalen vlaj. Si, se për shkak kësaj. Po si mendon ti? Qish, fole me usta. Po si? Gjitha shpejt djaloe. Po gjitha që... Po ja len shpejën që do nuk të durua tu pisklo gjithë natën atë A ta që shka, më ka dhe një të bome në Jo, be, jo, be, a be, diçka nuk është mirë ajo. Vllai qifos me i let qon. Jo, be, ajo, ajo sikur se pak, pak e shtrëngonte diçka të njerë, a kupton kështu? Nuk është se kishte, ku e di, ama unë nuk e kom pas kontit se ajo pas ka pas zon. Ajo zort moth ka, ama zortin ma të moth Ama qifoja, te- që e u do që qifoja. A be, se krepën e thate ka qifoja. E në qifoja ka pare, nuk e ka problem qifoja. Shë, nuk kom pa shumë i pastër qifoja që në Shqipnej, rënë me do njerëz. Për te hajt gjim, di, hajt diftom, që ju këto ini, diftom në di njerëz këto në Gostivar që kam bo pare me, me djes. Te se shef se që 25 vjet u dërmova të qitë fjokun e kokë dinari së Te nuk gjëson be usta se klimën ja se ma. Ala me raqet e babës tjake, më, më lutej. A shkojnë në Shqipëni, 5 vjet shon një restoran atje, bji banesa, bji kështu, bji ash. E nuk ka në pare në ratlek, nuk ka. Nuk ka. E nuk ka. E nuk ka, ose. Zanë të piskloj kunata. Zotë të piskoj kunata na për shpejtërisht të ditësh. Bida me ka, nuk qenë ka ajo i trika, e në ajo trika i ka këto. E po që te dhe njoni tu pisko, dhe njoni tu punu, që që ashtu bëhet pare vatës. Gjanë si bëhet parja. E, be, usta më ke çudit, a beson se i di shumë unë pak këto do sende, ama Na ma atë pas se pas kështu detale, punë. Po që që ashtu, dhe njoni rejnë punon, dhe njoni si mitalipi martohet me zengin, bon pare. Bon, bon, bon. Këto, më falë se të ndërpres, paske këto makinat e Lamborghini, më duket se, a? Po makinat ma të reja që që ekzistojnë një komune për momentin. Me vërtet? Po, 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 po. Kita aparaturën ma të re. Bile që që ajo makina duhet te, se kjo për qelat merë është, mendoj. Po te, te, moresh të argjisish pare kjo unë kote kot, merret që atë makinën e në ruju atë. Me atë. Sa e bukur qenë nga Po kjo. Lamborghini është badi se ajo Me makina. vërtet Lamborghini, Lamborghini te a, ki, a lexon, a nuk e lexon, që Lamborghini makina më e re është ajo. Për larg. A, unë kote kot tash. No, te kote. Kjo Lamborghini qenë nga. Dim se ka marrë Lamborghini. Se nuk bajnë za. Nuk. Nuk za, po. I shef pi parë se në punonin e muhabetin nuk e nalen. Meti. Andi nuk zhelite kushillarët kjo une, nuk piskloj une, nuk bën zora. Po si? Ah, Ne meti. tla. Meti pi parë, që gjym sahati. Ej, more. Me kasti ka marrë, që të boj muhabetin e të punojë. Pa, ajo nuk ngjohet. A ku e bën këtë investim ti se shoh? Këtë investim ku e bona une, këto i kom marrë kitë në tetaf, ke bini profesionali. Do me thonë kitë që shka berber qilet dhe një diqan tri A, be, berber unë ti- gjëndnice, ose nuk ka nevoj qilet diqan berber gjëndnice. Kitë që duhen për berberat, fena, mashina, nishmani që shet që këto produkte që i ka, kitë i kje ke bini E profesionali. ne Çirakun e ke marrë? E nuk, Qirakun nuk e kom marrë atë. Qirakun e kom gjetë A mera s'të ka dhënë ashtu se unë sa e di ke këto vëndojnë do në lepnica këndi. Për të ma, e din më mi qes ishte nalt më shumë. Që ishtë në lepnica Që janë, sta? Qirak bjeri ato, te po. Tash më- ai avancoa në te a ke met. Po nuk jo Old mëso school. unë atë shumë se të e rujt, a di si nuk duhen këto, e di, duhet të vjetë njëni që ka fjokën, e prandi më kanë me të. To duhet të ti ndajsh, që kështu ashtu. Rregull, kine, këtë montazh që tonë. Çka? Çka? Po, dis, po ta bëj shumë një foto. Ha? Një foto. Do e bëjmë E pse me jo? te foton hec, puno edhe një sent atë foto. Që shka ve një foto ta. Hajde, më. E, Ka qef njerëz lavdërohet ta linja. Drejt në Instagram. Në Instagram, në Instagram, kush do të shofe te në Instagram? E kush do të shohë? Ka dashnore ka, o. Kush te ka zotni. dashnore? A ki e dashnore? A shef? Te ke dashnore? Po kur del te me dashnore? Gjithë ditën po unë. Mos po. Ne, Bravo, usta, mëre, usta. Po këto të rritë nuk jo sinema para, vlla. E, vëlla. Qish folën te? E, a e dini ju të di historinë e këtij Mitalip Italis? A njihni ju babën e Mitalipit? A e keni njeh? Si nuk e një babën e Mytalipit, ai që shkojnë qeshk, se qyshin atë. Si kishte... Babën e Metali? Si? Jakob. Jakob, po, Jakob, Puçe Jakob, bravo. Bravo, me. Po, e një Puçe Jakob Jakup, Jakup, bravo, qira. Ta e din historinë e Puçit Jakobit? Ej, nuk e di, bash fort e di se u hopa, më. Po te ajo, hop, prandje në Iran, fjokët Mytalipit, vëlla, se kur ishte 4 muajsh Mytalipi. Jakobi punonte në Livat me traktor. Po. Ishte një Laronte, traktor. po, kishte një traktor. Kuq. Kuq ishte, më duket se po, e kuqe ishte. a? Goldan. Ha? Goldan. Goldan, se di që ishte traktori ishte. I preshet traktori, osovina i preshet. E traktor, po, po. A në thot ke, muhabeti ose i preshet osovina, se na e merakli ishte, shkonte mas grave. A, ne ti te traktorin që ose pjasi ai këto, këto, hotellat e traktorit, ku se më shkone t'ja more osovinën traktorit qesh, 34 vjet nuk u thkej pi qeshke. Qish folën? Ke shpeja u pekatën të pret ajo Jakupeca e në di coca kishte më duket se Jakopi. Po, di, Po. di, di vajza kishte. Dy coca kishte, dy vajza kishte Jakopi. Mitalipi ishte më i vogli më duket. Mitalipi ishte ma i vogli në di coca të nxoja. Coca e modja ishte Më duket Fe, Feride. Fe, po, Feride ishte e modja, e voglës nuk ja maj mend emrin, si Azbije. kishte. Si? Azbije. Azbije, po. Bravo Çirak. Bravo, qira. E, More, ato kiqa, u peka. Bravo, bravo. Bile, ba, none Mitalipit, diç, a baba i met ala, ala Usta. gjen qesh. Më shile gojën, taj më ndërpre mu tu fol, hiqin, më shile Prit, gojën, tash më, pak, më tash, bë tash. më. Kur fol unë te do ngjysh, nuk do bësh më. E, ne usta, bash mu më intereson. Baba Mitalipi shkon qeshk Tamam. për dellat e traktorit, për Osovinën e nuk thkehet më. Ah. Mitalipi ka qenë 4 mush këto, kur ka met. Po si. Ai shkon qeshken e harrohet, një traga një glasa, nuk i vin, dellat e traktorit, atëherë s'ka telefona vëlla gjë sende ku të zateken njerëzit nuk kanë ditë ku të shesin. E kanë lonë, 30 vjet, Mitalipi u rrit. E maj ment une kjo e vogla, Hazbia, Hazbia e kishte? Po. Kjo qante shumë ke traktori, non stop, për ditë shkonte ke traktori. Ke traktori. Ala traktorin Po se di a e ka ala traktorin baçe Ala, ala, e ka, e e di. ka ala traktorin. Mund ta ketë, ekziston mundësia, te unë se di se kom pa, ama s'ka lidhje. Babe Mitalipit jetë në Slo Çeshk. Mitalipi rrejtet, martohet. Po si, Që u bohet martohet bo. me cocën e Sherafit. Po si. E masi shkon Sllovaçka në Çeshk, ku shkon te Sherafi? Ku, ku? Sllovaçk. Sllovaçk ishte Sherafi. Sllovaçk. Sllovaçk ishte Sherafi, bravo. Masi shkon Sllovaçk. Se nuk vinte në Gostivare, para njerëz zot bëhe pare në Sllovaçk. Babën ku e kom? Do të gjojë babën e vet. Po si. Bon që i bon njeri, u shkon e gjen. Njeri. E gjen babën e vet, Jakopi, puqe, puqen Jakop. E fkan në telefon, a dë zatekena, dë zatekena. Ku dë zatekena, fallon filon restorani. Të mek mas shumë motëve ka qenë. Mas shumë, po më 30 e kusur vjet më abet është kjo, nuk Au. është dit, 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 po ve vlla. Ke çudit. Tak, Vitalipi e merr një shoqin e vet. Qires, kebabe vet. Oj si. Shkon kebabe vet, tu prejtaj në restoran ka qenë, tu nej. Këto kur shkojnë, Puqe Jakup, hu gjumë, ka shoqi Vitalipi. Djali i babës, baje gush. A Mitalipi ka dalë, a i që shtej Mitalipi. Se ka njerë me vlla Mitalipit i ka ra fjokët, se pi 30 e kusur vjet ka fjokë ishte Mitalipi. Ljetë i që sheshekta i si i ka mell fjokët Mitalipja. Pi 30 e kusur vjet, qel ishte. ai. Shkon, e shtrëngon shoqin e vet. Baje gush, djali i babit, moj sin, moj, moj sin. Moj sin. Çeshki. A u bo nervos me Italipi shumë, po thot nuk o ai djali jot unë jam, nuk je te djali im, a që duhet ta bin se puqin Jakup se Mitalipi o djali vet. A Jakupi ka vëndo kom nuk je te djali im, a tjetri ka qenë lepotan, ki u kube. Se dia Slovak ka qenë, ka qenë një shoqi këtij. Baje gushat, ki o djali im, ki o djali im. Mitalipi nervos, ka harë bohet atej, shaj babën, shaj shoqin, i dhnohet e ne i merr me gjithë gruan, me collët, piç që atëherë s'u se ma, me Ai nuk dilen. ai nuk difton, aman ç'është A, ka e ndodhur. len Sllovaçkën e ne vin këto investon që i bon që këto investime. Këto. Au, au. Po që Jakob shkoi met, bile thuhet se Jakobi atje o martohen e ka bo do collën atje. E na ai su kej mo, këto. Coca bo, se ka pan bo. mo Jakobi. Nuk, a? Vitalipi që ajo tje, e ka pas e ka shtrëngohu shoqin e vet. A, para mendo të 30 vjet më e shofish babën edhe të të vje baba ben ti e mutën. Pa kush. Që do kishe bu? Di kisha shku në fjokë vetëm. Thëllët jo, e ne ai s'ka pas jo. S'ka pas Po, si po, shkule. po, S'kishte po, po. Tjera. S'ka pas si shkule Jakopi veshët i kishte shkule. Au, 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 Nuk Jakopi me au, more ki. usta. Me Talipi. Mitalipi. More usta, më ke habit, më ke habit të mu, O po usta. pa tekst. Epidoras me pak o usta se na morëm Po unë se çfarë. se na ecën muhabeti që shkijeti. O, me, unë unë nuk knaqem të kur vike e kise. Amo kanale me Mitalipin unë e maj mend pa fjokëve? Mitalipi ishte pa fjok, i ram fjokë, bëlla ku babën su me gjithë 30 e kusur vjet, të lesi e ke pa ata. Po ta i frizurën? Po frizurën e ka karet se shkoj ti me le fjokët ke vatani. Te- te e ke ço. Po unë e çova e erë tash Mitalip. Nuk o po unë kjo tej, gjitha të non pare, ko fjokën krej. Shkuj i mbelli fjokët, se ke bash klon ko bo Mitalipi. I boni, njerë këto para i mo, mas i mas. Prandi i man ashtu tuk si Berlusconi fjokët. E interesant usta përpara shumë qela vishin këte. Po më para vishin shumë qela, po e në unë e bela shkova ti melli fjokët, më pa njerëzit muta e në shkon kiti mollën fjokët. E, ne ti e diftosh shërsës pak. Po nuk është shërsës be, ajo merë është, e unë e njifem si berber si i rusha qela. E di, nuk kisha problem shumë kështu mashineria, nuk duhesh. Zhileti, tak shkomën e në i rusha. Po, me pa një Me makinë shkon. Zhilet, rap, rap, e në krejën e në, po, mjekër. I molla fjokët pa, njerëzit vëlla thonë, dhe din shef sa mbet kanë datë fjokët e në u gjumë njerëzit shkon ti mellin fjokët e në unë e taj Mora ti më këta aparatura me vlla që të ma mell fjokët njerëzve taj, të ta, ta presën. Ama ti ta i ke met me mu, më duke se me. Po i vetmi qelë si ka meti e te. I vetmi qelë. Ja dish kimetin. Ja ta di kimetin edhe te. E, ta dish. I da Allah qoftë, i ke nej deng qelë leku. Ambasadori qela. Jo, une, une kom qef, be, unë për qef vi këtove, o te... Më duket më shumë për muhabet. Unë, unë për muhabet knaqem, a beson se knaqem, bile kur të pashën e te, thash se kalu, thash dita, u dhe knaqen a me muhabet, para mendo e kom marrë veshin e për Jakupin, se që pas të shko, pa me Mitalipi, Ishte azgone në aj. More gjalo, more gjalo, qi m'ke çudit ti mue, ashtë kosum sana, e bravo, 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 vallahi. A ki, ki djali i motrës madhe kësaj, Ferides, Po, Mitalipit. po. Ki nisi të bëhet një biznis me import. Pa e eksport. shvercirat të qere pi Zvicre, donte të bjere qere këto carinën më vabuan e t'isha se qere. Ma është një razvjatët kështu pa. E, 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 me mjekër Po, kështu. po. Ashtu? I madh shumë e tron. Po, po, është, është, është shumë e muskula, është pak Që, që, e, e, Çiraku e ka marrë shkollën e ustaj? Po, me një ndogjoja. Ai Tu ka të muhabete na i kam thonë ti që s'ka leqet. Bravo, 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 Çirak, bravo, çe. Çirak. Aja ka të të bone një biznis bjere do gjoja pi Zvicra, Oni, ama... ti më nal punën se na morëm qafë. Oni se taj muhabet bëjmë, e, ato të bëjmë muhabet, a... te- Po më erve se të Muhabeti, muhabeti në qenën te. Ai donte të bone një biznis bjere pi Zvicre gjoja. Ama së ne boni, bile kamionin e parë më duket se ja kishin rok. Aha, Ne më shëllën, ra shumë keq klloki. aha. Po nuk o, s'mo tanë se pej ti daje na, daja mi ta lipi njeri i menqë. Po. Daja si i pro kit këto gjojat materiale si i pro kit pi Zvicre, i pro me vlagun. Vlagun, Vercollung Logistik, AG si është. Ai që bën reklam ki çuçka ta. Po, fiks se qaj. Ai, mi ta lipi shkoni merë be vllau Zvicër, i bjin qoja. Ja e vlagut, ai bon e në carin, e në transportin, ja bi kit Maqedoni, as, as një problem nuk ka pas njëru. Pra ndi zgradën e ka vëlla në atë nane, që kit pajisje që shi ka ke zgrada, i ka marrë pike, pin Zvicër, i ka I pro ka me rok vlagun. firmat më të forta. Po ta i një insan i mençur, mi ta lipi i shef. Ka hjek shumë. si ka hjek, ka, si ka, ma mangup ka qonë njëri. Amo ki ki nuk i ka gjajt daje siç Kush? ki razvjat. No, be që tu ki ma thosh, be që... Si e kishte me emrin ki? Kit nepnit smotana Ape ti ki ka? f, s, s, s. Se Saqip, Saqip, Saqip duke. Sinon, sinon. No be Saqip e qyshi Saqip, ku Sinon, Sinon. Saqip be që ka e din të mshile gojën atë Sinon e qyshi. Sa qipo? Sinon, Sinon është. Ka e din të se Sinon është bëshysh. Gjallë tezje e kom, be? Cën e kje gjatë tezë? Sinon. Si be Sinonin e kje gjatë tezë? Po. Si be? Mitalipin e kom, da. Mitalipin e kje dajte ja. Po, usta. Mitalipin. Si be nepi Mitalipit jetë? Po, be. Si be Jakopin bab daje e kje te? Po, be. Apo ka dalë pret, i kujt jetë i I Hazbijës. Ame, mashallah. Ah, more gja, si më çuditi, ki më çuditi kit më. Gro, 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 vec pak. Kit më çuditi kit. Po, usta. Ungju pak, ungju pak. Si të marrë lushmenne. Me vërtet? Tejta i e gjali Hazbijës. Po. Po që bon, tash? Prit pa. Ej, te i nejp tha, ha? O te gjatë. Mi ta lipi mbetu bu o te. Po te i gjatë ke dajes me shuq. Po, da e kom me Mitalip. O, më re gjatë te me dit dajen që ishin soni e E, kje shumë dajen mirë. te. Valle. Valle, shumë. Bursi mi ta lipi nuk ka, unë nuk, unë budall i dula piketiqoni tu pas treke mi ta lipi ati, po mi, e din sa buri më ira mi ta lipi. Shumë buri më. Le, le, Shumë ki ma nepi mi ta lipi Sa të ka lut te i tresh ke di qanë. Ai lut, lut, unë puta. Bilen e mu fkati një ditë, more gjal, more gjal. Thoja ti shu që tonë. A ti shkemi bo me Mitalipin e përpa. Po më përshëndet be për ditë be, shaf be, po për ditë. Gjekt. Pse be gjal nuk fol ma Po herë? ti pse s'difton pi ma herët ti? Kush nuk linte? Po ti diftove vlla, daje kom Po, Mitalipin, ne shku mo këto tu e lavdro njeriun Mitalipi kështu Mitalipi ashtu, Po, te nuk folën. Po më që të fol. E, më re, po kreja kanë po kreja Mitalipi ti sto ja ja çollo vetëm. Po, Ja, me, ja, Isto si Shish bom ne more gjal shu. Shko merre gitarën e ne ti bësh të fala dajes shumë pi ne. Au be gjal be na çudit. E, me ez me sas ma frizurën të se mlajnë gjimë së mu këto. Gazda thuj ustajt kanë lavdro E, i lumi te qish daje ki, halal t'jo. Atë ma jeki. Të ta jeki mo këtë? Ta në gjithë këto. Au be, gjal be, si more gjal be. More ti që ka hipi Mitalipit, nuk po të të e lavdro Mitalipit. Shumë, shumë gjali më iro. Shumë gjali më iro, mashallah, mashallah. Pa ne ki qiraku E dine në ki, me e në ki, me nuk po nona si Mitalipi e në një, ma në dine. Shi që shi pas kënë gjajt ajës. Hajde ja thurim këngës. Dhe më E, na hajde hajde mo t'i thëmë këngës? Pa, hajde. Hajde për hajde. Hajde. Jemi gati. Gati, hajde. Zini vendin. Shkojmë në vendin. Natën e Arifes berber shkova o Qish nuk mua bete atë i njova o Folqin burat si me qan kunata o Muhabet e tronda e me gjata o Gjali ka bo shkollën e doktorit o Baba ka shkon qesh për del traktorit o Njoni kishte bo një dit res grada o Vlaj prej teren ke ambasada o Ke berberi hecën muhabeti o Mes pas quqka nuk pret as gjileti o Ke berberi hecën muhabeti o Mes pas quqka nuk pret as gjileti o Faleminderit shumë të respektator të nderuar që na ndoqët. Mos harroni të na bëni subscribe në YouTube, follow në Instagram, Facebook dhe në TikTok. To. Dhe mos harroni nga java tjetër në ora 21, ditën e diell në ora 9. E ndërrojmë sahatin. Dhe uh, prej tash ja urojmë gëzuar Bajramin, se epizoda e tjetër do jetë ditë e tretë e Bajramit.